të dyshimt. Mu e prej Republikës Shqipërisë, po ndërlidhet me këto që e thotë. Unë kam thonë që në 5 drejtime, 5 qeverisë, Albin Kurtit, dolin informacionet. E pa atëre, Agjencioni i Inteligjencës çka bën? A? Agjencioni i Inteligjencës a nuk i ka këto informacionet? AKI-a kur ndërtuhe, u ndërtuhe Bashkimi Shikut edhe Sigurimi të Atdheut. Nuk është ndërtuhe AKI-a për... Interesa këmëtore. To nuk e di, veç po pës... E dim sak. A jona ta të involu, a ka një këto informatat që i kje dhe te përshem? A ta duhet me i marë informacionet. Pra ta po thom, a nuk është kjo shumë... është problemi ty. Kur raportojnë ata? Po, kjo shumë kjo skandalozë. Kur raportojnë ata, të kryeministit... Mu më kanë thonë, kështu, unë e ja kom përcjell kryeministrit. Kjo skandalozë, kjo është për te skandali që kanë. Dhe tash, dhe sa flasim për këto, diskutojmë pak. Nuk kështë ka me diskutu, kur, për shamull, qeveria Albin Kurtit i djeg paret, i len mu djeg bugjetin e Kosovës, pesh frëzu. I djeg vlerën e luftës që ka nevoj shteti. I djeg investimin në siguri. Ja, kjo dhe në që ti fermat e dhe Zotit Kurti. O, po, edhe Zotit Kurti, që ka ka vepru? E nuk e di, tana, a i ka mbyllë këto, ato nuk e di. Zotit Umullik. Veprimet sëtë që bohen, s'ka regullu kur gjopi. Ka regullu e. Për shumë që se biseduat me Radoj Qishin, ma letë me Radoj Qishin se me mua me diskutuat. A i bindëm, Zotit Umullik, ju personalisht që Zonja Kusari si shefe e grupit parlamentarë, si ushtrusit e tyre se shefes, edhe kjo është tim për diskutim, nështë apo përkallojmë, se një mandat qeveresis me emojt me ushtrusit e tyre e grupit parlamentarë, nuk më duke që është serioze një parti që i ka marrë 1.50% vëtëm. Po të kallojt kjo. Pra, jeni bindëm që kryeministri Kurti nuk ke ka pas informacionin që shefja grupit parlamentarë po diskutën me Radoj Qishin për temat të caktuara, qoftë dhe kjo për votimin e ligjit për veteranëve që dyshohet që aty ka qenë diskutimi, që nuk ka qenë, që me thonë, emsitnuar prej kryeministit Kurti me bo këtë bised, se une menaj që fakti që Zënja Kusari vjen për një subjektit tjetër politikë dhe në kështë i vetë vendosis, pikrish atë e ka dërgu kryeministit Kurti me bo këtë negociata, që pastaj në jese kur delë zjedhja, thëtë jo, unë së të di. Hipokrizia këtë vend... Po kjo është e ronë shumë, është e ronë, është e ronë, kër spoku një vrejtje u doshtë mja dhëmë. Jo, jo, është vrejtja, është vrejtja për nëzënës o vrejtja. Jo, për nëzënës, me formën i person. Derisa mbrohet një veprem i tilë prej shumicet deputetve të vetëm e dosjes, edhe kanë besim ma shumë, pizojmë, të Mimoza. Ata s'kan guzim, jo besim, ata një njës pa guzim shumë. Êshtë i servilizmi guzim, ju keni guzim. Për interesë. Nuk është e guzim shumë, ju keni guzim, ju keni dalë, pikërish për një parim që si një pajtu, për një qështje të caktuara. Kjo parimi, që e mbro një person që i ka një dignitet. Zotë Umulli, jeni edhe ndër votuasit... Ma shumë i ka hyun pun Mimoza, se që i kom hyun në pun. Po pora, më shikot, ta shikom Le të jetës me Mimozën, që ka një bonë.